Fëmijët e klasës së 5 të shkollës Beslidhja në qytetin e Lezhës në vijimësi të traditës tashmë kanë organizuar një aktivitet të titulluar Dita e Luleve. Që nga muaj shtatore deri më tani ata kanë mbledhur rreth 300 fidan, për të cilat janë kujdesur në vijimësi, e ndërsa sot në formën e një panajiri ata i nxorën për t'i shitur. Sot ne po shesim lule me arritjet që kemi bërë gjatë vitit për të mbjellur lule. Me para që ne sigurojmë, vitin e kaluar kemi blerë plot 30 tituj librash, një videoprojektor për klasën dhe një kompjuter. Sot ne po shesim lule që kemi shumë kohë që kemi mbjellë dhe tani erdhi dita që ne do e shesim. Kanë ardhur njerëz të ndryshëm sepse ka lule të veçanta, lule të ndryshme që me çmim të arsyeshëm. Lekët që do fitojmë nga lulet ne do blejmë libra për bibliotekën e shkollës dhe tituj të ndryshëm. Pas disa ditësh që jemi që kemi mbjellur lule të ndryshme, sot erdhi dita që ti shesim ato dhe me lekët që do fitojmë do blejmë libra për bibliotekën e shkollës. Ne i mbjellim lulet me faza, kena pasur tre faza, faza e parë në shtator, faza e dytë në dhjetor dhe faza e tretë në mars. Sot po bëjmë një vim frymtari për panajirin e luleve. Ne kemi mbledhur lulet që në shtator edhe sot do i shesim. Ne po i shesim këto për të fituar lek edhe për të ble libra për shkollën tonë edhe librarin. Vitin e më pashëm ne blem një videoprojektor, një kompjuter edhe 30 tituj librash për klasën tonë. Me këtë projekt kemi punuar që në shtator. Më pas kemi bërë me faza shtator, dhjetor deri në mars. Kemi pas faza të ndryshme për lule të ndryshme. Kemi bërë riciklimin, atëherë nuk kemi pas mundësi të blinim vazo, por kemi marrë shishe plastike, i kemi prerë dhe i kemi bërë në formën e vazove dhe për spukurimet kemi përdorë qese që nuk janë dashur më, i kemi prerë në forma, mund themi fjongësh dhe i kemi ngjitur tek vazot. Lekët që do fitojmë sot do blejmë libra për bibliotekën e shkollës. Mund blejmë libra dhe për klasën e parë që vjen pas nesh dhe do blejmë dhe disa libra për neve. Pasi ato libra që kemi blerë vitin e kaluar kanë qenë libra shumë bukur dhe i kemi lexuar gjithë. Projekti i luleve që kemi bërë është për të fituar para për të pasuruar bibliotekën e shkollës. Të gjithëve besoj do t'ju pëlqejnë lulet sepse me dashurinë tonë dhe për kujdesin tonë ja vlen të bësh diçka të mirë. Mësuesja e këtyre fëmijëve dhe organizatorja e gjithë kësaj iniciative, Lulzime Selami, thotë se kjo është një punë kolosale, por që ka patur përkushtimin e nxënësve dhe mbështetjen e prindërve për të realizuar. Kjo iniciativë synon edukimin e fëmijëve me dashurinë për punën, për librin, edukimin e fëmijëve për t'i bërë gjërat sa më të prekshme, për t'i parë gjërat konkretisht dhe duke i parë gjërat konkretisht, ato bën edhe ato ndjesi janë gjithmonë që mbeten në memorien e tyre. Ne po shesim lule të cilat janë mbjell nga vetë fëmijët. Janë mbjell që në shtator dhe janë mbjell këtë vit në tre faza të ndryshme, shtator, dhjetor, mars, për t'i patur lulet sa më të shëndetshme, sa më të bukura, në mënyrë që edhe të ardhurat jenë më të mëdha dhe për më tepër nuk është e rëndësishme ardhmja se sa kënaqësia e këtyre fëmijëve. Ata po bëjnë diçka konkretisht dhe po fitojnë të ardhurat vetë. Në këtë mënyrë bëhet edhe edukimi individual i tyre si njerëz të cilët dinë të menaxhojnë jetën e tyre. Pra një formim që fillon qysh në moshë të vogël për në të ardhmen. Pas përfundimit të shitjes luleve, të gjitha të ardhurat do të shkojnë për sigurimin e librave për bibliotekën e shkollës. Pasi kryen shitjet, këta fëmijë bëjnë edhe bilancin dhe vendosin kryesisht për të blerë libra jashkollor dhe për nevojat e klasës. Këto libra qarkullojnë tek nxënësit gjatë stinës së verës për të nxitur leximin.